U ekzekutuat e kodre e djelit, kur ndodhi kë ekzekutimi në tonë exact? Ky ndodhi në datën 30, këtë lajt sana. Në datën 30, ditë në djel, ndaj. Ky quaj Briken Sana ose Sinaj? Skedilat Sana, e ka dhënë gabim emra, se të dhënë më para kanë qënë të kësuar. Dhe emrin e kanë mësuar gabim policia? Jo, nuk e kanë mësuar gabim policia, por policia... Skedilat? Skedilat Sana. Policia është... Sanaj. Sanaj. Që të mos dali... Sanaj, jo Sanaj. Sanaj, Sanaj. Skedilat Sanaj. Do me thënë dhe emrin e kanë... është kujdesur që të mos rrjedhi shumë informacion lidhë me këtë gjarë. Po qishtë e kujtë, anise, këtu e dikur bërë në gjarë e kur ka mbi dy në behet vrasja, po kanë mbi dy veta, ose tre, ose është e lidhë me Viz Martinin dhe nuk është e lidhë me emra që nuk njifën këshu. Në si do mos lajtë i përdore në disa. U tha që atë ditë në parë, se unë tash kam qenë jashtë për kam ndjekur në gjarën, për shkak se kam banuar për 2 vjet e gjysë në atë zonën atje, dhe u tha që u godit një person, u ekzekutua një person që përdore emrin Anton Gjini, s'ka lidhë fare Anton Gjini, është emri ati shokut ngush ku rrinte ky, ku banonte ky, ku rrinte nga Italia, si kështë emigrant, nuk ishte banor i zonës. Dhe ky informacion u mbajtë, si them, diskret ndaj medias, dhe përndaj media ka pasur probleme me informacion, me saksin e informacionit, sepse është goditur një nga zonat më të sigurta në kryqytet. Kur ndodhi ai shpërthimi këtu për ballë tegut, me atë eksplozivin, thamë që krimi organizuar po tregon se ka aftësi të godasin zona më të sigurta, sepse janë afër resortet ku banojnë njerëzit më të rëndësishëm të vendi, që sigurisht kanë patrull policie atje, nuk hyn dot. Te kodret dielli ku ndodhi kjo ngjarje, nuk hyn dot. Jo, syn do të vijë. Është trau, është trau. Ka kamera, ka polici private, rri policia e bashkisë, sekretari i bashkisë aty. Rri garda Republikës, rri dhe policia e shtetit. Tani ky Skedilajti që i dhan këta çeshtë. 1 minutë. Skedilajti është vrar 30 metra nga shtëpia e kryetarit të bashkisë, i thash kryetarit tonë. Brenda, brenda. Kryetarit tonë të bashkisë aty. Brenda. Dhe është vrar 50 metra nga shtëpia e ish presidentit të Republikës, zoti Ilir Meta, që është garda e Republikës, e ruan garda edhe për 4 vjetat. Se kështu është ligji, edhe afër çim, edhe afër çim pekës bile. Ai sigurisht ka shumë kolektan atje, nuk ka të bëj, po them për tjetër gjë. Pra, për supozohet aty rrin shumë personazhe të politikës, të biznesit, të medias dhe të krimit. Kan blerë aty, ata kanë lekë blejnë aty. Tani, si është e mundur që vendi më i sigurt, se prandaj njerëzit blejnë aq shtrenjtë kontra diellit, se blen sigurinë. Unë në Dubai për çfarë vajta? Se gjithë njerëzit që nuk i ekstradon dot, se kanë blerë sigurinë për të rrinë Dubai ato. Pra, Dubai jonë është kontra e diellit. Dhe ata shkuan e goditën këtë djalin mund kontra diellit, mund brenda kodës. Brenda fare. Brenda kodës. Afër shpizerin Veliut. Po themi ka aty nga balkoni. Në orën thua? Në orën 10:40 e ca minuta ka qenë. Ç'kishte bërë ky? Tani, kjo është një çështje që e kanë në hetim. Ende nuk e kanë dhënë asnjë përgjigje çka ka bërë. Si ti e di kur ndodhin ngjarjet e këtij niveli, zakonisht autorët nuk zbulohen. Sepse është një atentat. I ikin drejtim pa ditur dhe nuk zbulohen. I kryer me saktësi shumë të madhe. Ai ka gjetur gjithë ajo zonë është e monitoruar me kamera, ai ka gjetur një vend ku zhdukur vetëm tyta dhe flaka që del nga tyta e Kalashnikovit. Ai ka gjuajtur 2 herë nga 30 shtënda, 6 prella. 3 kanë trup, shqitje 100% sakt. E ka hedhë në tokë, ka dhënë dhe një goditje tjetër. Është treguar aq i kujdesshëm autori, sa është përpjekur nga momenti kur ka ardhur viktima aty, të largohet nga shoku i vetë, pra që mos shkaktoj dëme anësore, ka shkuar një roje private për të ndihmuar për shkarkuar bagazhet e makinës, dhe ai ka pritur sa edhe polici privat të largohet, pra të mos shkaktoj dëme të tjera, ka goditur, është larguar, ne në tilla raste gjithmonë, unë e kam si batut, njoftojmë shërbimin si arfikës të jetë në gatishmëri se do digjet një makinë diku në periferi të Tiranës, makina është djegur afër Kasharit, ka vajtë zjarfikësia ka fikur atje, dhe nga këtë moment nuk ka asnjë gjë deri tani që po flasim se kush fshihet mas kësaj ngjarje. Sigurisht që ky është një atentat nga ata të cilët duhet të shohë atentat me kosto, që nuk e bën dot kushdo, është një atentat që ka kosto materiale, është një atentat ku qitësi tregon që nuk është për herë të parë aty. Qitësi e di shumë mirë që aty ka policë privat, policë bashkije, policë shteti dhe gardën e Republikës. Ka pas aty e. Aji e ka ditë shumë mirë se ku po vepron, sepse aji mund të akodiste viktimën, para se të hyte kodra nga Komunë e Parisit, deri sa në gjithësht atje, po, është malore, rrugë e ngusht. Se thua e ka bërë aty? Tani, kjo shpegon gjithë, aji praktikisht, pa varësi se aji ka bërë detyrëm,
në Thojza, ka eliminuar objektivin që ka pasur Shinjesër, po ai ka rrëzuar sigurinë e vendit më të sigurt Tiranë. Në ky moment vendi më i sigurt nuk është më i sigurt. Ata që kanë bler deri dihet e kodre diellit sigurinë, tani duhet të dinë se janë më sigurt. Që ka gjithë emër dhe kodre diellit. Ka më siguri atësh. Se ky kodre diellit që bën. Kodren e diellit yllin nuk e mbronin rojet. Ishte mbetur pa vrasje. Jo po, shikoj. Nuk e mbronin rojet, e mbronte imazhi, ë, e mbronte emri. Fakti që është goditur aty do të thotë që tani nuk kemi asnjë vend të sigurt. Ktu kemi një, nuk është problemi tu, ne kemi problem më të madh se kaq. Problemi më i madh se kaq është i tillë që në këto compoundet jeton gjykatësi, ministri, kriminali, prokurori, ministri dhe pronari medias. Kjo është paradoksi, kjo është fatkesia e Shqipërisë. Që ne ky sistemi merren vesh që në një compound të tillë është e gjithë elita e Shqipërisë, nga elita e krimit tek elita politike. Ata jetojnë bashkë. Dhe ky është problemi. Që tregon që ne kemi normalizuar krimin, ne kemi bërë një faktor normal të shoqërisë sonë, një faktor i rëndësishëm ekonomik, një faktor social ekonomik. Këta janë njerëz të cilët japin dhe marrin me politikën. Sa herë që ndëgjon që është vrarë një kriminal, e di si është lajmi, u vra biznesmeni kaq vjeçar. Ose janë bërë biznesmen ata? Pra këta janë gjithë biznesmena. Edhe për Escobarin kështu tha Ema. Pra, thande të gjithë, u vra biznesmeni. U vra një biznesmeni. Pra që është e tillë që si ka mundësi që në të njëjtin vend jetojnë bash kriminali me gjykatësin. Kriminali me ministrin, prokurorin, me etjerë etjerë. Drejtorët e policisë janë aty. Dhe nuk është vetëm ke koda diellit, po është në disa komplekse të tjera. Flas për atë sepse një nga rastet te kompleksi tjetër ta përmend atentatin me mint që ndodhi aty. Madje ndodhi në rrugën ku shkon kryeministri në shtëpi çdo ditë. Këto janë elementë që tregojnë që ka disa zona, jo të madhe, po ai. Po jo, më tregon shumë elementë, çka. E di kur një kriminal i cili merret me drogë dhe një ministër kanë shpinjitin në të njëjtin kompleks, kur ministri është i korruptuar. Po sigurisht, nuk e vënë dyshim. Se atje ku një ndërtesë kushton me qindra mijëra euro, nuk kesh ministrin, nuk kesh drejtorin. Shiko, për çfarë shkon kriminali aty? Për çfarë shkon trafikanti? Shkon për të blerë sigurinë. Shkon për të blerë sigurinë. Dhe kur preket si... Nuk është vetëm siguria, këta shkojnë sepse duan të duken në pjesë elitës. Këta duan ta ekspozojnë. Po ka problem të duken ata. Duan ta ekspozojnë pasurinë e tyre. Ata në Shqipëri nuk quhet. Ata duken, ata janë aksioner më. Në Shqipëri sot nuk quhet aksioner më. Nuk quhet pjesë e elitës, po mos patë shpinë. Po po, ata janë aksioner. Në vendet e caktuara. Ata janë aksioner sot, janë bashkë. Këto gradacela që ngrihen në Tiranë, që ngjajnë si Panama e viteve 70-80. Prandaj po them pra që apo si Dubai i viteve. Prandaj vin tek çështja ku 2000-2010. Ktu krimi është bërë faktor i rëndësishëm politik, ekonomik dhe social i Shqipërisë. Ky është problemi i vërtet i vendit. Kriminalizuar. Dhe metafora që këta jetojnë bashkë akom shinjë dhe kriminali, edhe gjykatësi është metaforë, po është një metaforë që tregon se ku ka përfunduar shoqëria shqiptare në kuptimin e pandushkueshmërisë dhe në kuptimin e varësisë që ka krijuar nga krimi, varësi ekonomike, varësi politike, tashmë është bërë dhe varësi sociale nga krimi. Ka akoma. Aha. Kemi disa vjet, që flasim për krimin organizuar. Ka një fjalë kyçe këtu, organizim. Akoma kemi krim të organizuar. Kurse unë ka disa vjetë, këto vitet e fundi, që po flasë për rrjedhjen që po pëson shëqyre e onë drejtë krimit anarkist. Brezi i ri, i cili do dali, nuk do t'ja dy i fare, as për autoritet shtetëror, as për autoritetin e të fortëve të krimit organizuar, po do dali vetë që ato gedot e Brazilit. Dhe me kaj sa, se nuk e kam djekë si që është këto ditë e fundit, po me kaj sa njoj, me ndoj që është faza fundit e degradimit të krimit organizuar. Është mesazh. Pa në vendin më të mbrojtur ku jetojmë të gjithë ne, unë të vras nëse ti ke nërmet në godasësh. Kjo është faza e fundit e degradimit të krimit organizuar. Kemi mbritur. Para se të kalojmë në anarki. Kriminale. Gjëja ne do të thoshim edhe diçka për Dubain, që ju keni qenë në telefon, por po e lëm për emisionin e ardhshëm, them unë. Atë janë si të dhënat atje janë si dhënat e hakerëve të Iranit, që ndrojnë në kohë për i kohë gjatë, nuk di gjë. Të kemi kotin. Atëre... Ti dekonspiroj. Unë them që ka që ishte koha për këtë pjesë. Dolën problemet, hakerat javën tjetër, ose pas dy javësh, do të vazhdojnë... Hakerat nuk në zhgënjuen, kokaina nuk në zhgënjuen, vazhdojnë një të linjë, që kemi thënë të hënën presim... Akshi më shkruan... Të hënën presim dokumentat e reja nga hakerat. Akshi më shkruan një miku im, më mbrojt në raportin zyrtar, duke thënë se Irani ka investuar 7 miliard dollarë në IT.
Pra, si mund të të përballohet kjo Katanaksi, kur ata kanë investuar 7 miliardë dolarë? Sa duan ata aksit? Edhe për shkak të hakimit, ata duan akoma më shumë.